Do të flasim pak për ato çfarë ndodhi paraditën e sotme në një seancë që ishte paralajmëruar pikërisht se do të zhvillohej mes trazirave, ashtu sikur se ndodhi nga ana e Partisë Demokratike dhe deputetëve të saj, ndërsa në lidhje të drejtë për drejtë kam kolegun Anesi Baramemaj për të na treguar se si është situata në këtë moment në Partinë Demokratike dhe për të bërë një përmbledhje të asaj çfarë ka ndodhur edhe gjatë paradites. Përshëndes Anesi. Çfarë po ndodh në PD në këto momente? Janë larguar të gjithë deputetët që menjëherë pas aksionit që ndërmorën pranë Parlamentit të Shqipërisë u zhvendosën drejt Partisë Demokratike. Tashmë situata në Partinë Demokratike në selin qendror të saj është e qetë, ku deputetët pas një takimi formal që patën pas seancës sotme që ishte një seancë tensionuar, tashmë janë larguar për të vijuar takimet me qytetarët në terren, por edhe për takimet të tjera mes tyre. Tashmë godina e selisë Partisë Demokratike është pothuajse bosh me punonjësit e përhershëm të saj, por pa deputetët dhe drejtuesit kryesor. E qartë. Duat ndalim pak të disa momente kyçe të paradites sotme. Fillimisht, pati nga ana e deputeteve gra pretendimin se janë dhunuar nga gardistët në hyrje, por nga ana tjetër ka pasur edhe një video ku deputetët demokrat thonë që janë kërcënuar edhe me armë zjarri nga ana e punonjësve të policisë. Nga ana tjetër, policia ka pasur një reagim. Mund na bësh një përmbledhje çfarë ka ndodhur vërtet në ato momente? Së pari, deputetët gra pretenduan se janë dhunuar në hyrje të kuvendit, në hollin mes deris kryesore dhe sallës së seancës plenare, ku janë kontroluar edhe fizikisht nga punojës të gardës, por edhe janë intimiduar. Mëtej, ishte edhe pretendimi nga zonja Hoti, e cila tentoi ose hodhi aromatizues në kuvend, ku si pas një spropali ishte benzin dhe u rrezikoi jeta, dhe në video dhe në pamjet e transmituara edhe nga kuvendi, shihej punojës i gardës e cili shkonte për të neutralizuar zonjë Hoti, e cila akuzoi se është dhunuar në ato momente, ku deputeti, ku gardisti ka cenuar integritetin e saj duke e prekur në pjesët ndryshme të trupit. Dhe një të në qëndrim, pati edhe deputetët tjerë të Partisë Demokratike, duke akuzuar punojësin e gardës se ai ka dhunuar deputetën e Kuvendit Shqipërisë, deputetën opozitës, zonjën Elda Hoti, por edhe deputetët të tjera në momentin e hyrjes në salën e seancës plenare. Sa i përket çështjes armës, ishte momenti kur të gjithë protestuesit që ishin para bashkisë, opozitarët që protestojnë për çdo javë para bashkisë, marshuan drejt parlamentit dhe policia e shtetit pas rrethoi të gjithë godinë e parlamentit, një pjesë e tyre forca të ndërhyrjes së shpejtë, rreth 30 policë u futën brenda territorit të parlamentit në oborrin kryesor, në hyrjen kryesore të parlamentit, ku më pas pati dhe përplasje fizike mes tyre dhe deputetëve, pasi sipas rregullores së ligjit punojës të policisë nuk mund të vinë në oborrin e parlamentit apo në ambientet e tjera të brendshme nëse nuk kanë një urdhër ose një kërkesë nga Garda Republikës. Gjatë përplasjeve, një prej punojësve të policisë së shtetit shihet duke vendosur dorën në brez në pjesën ku zakonisht mbahet arma e shërbimit, por edhe spray apo dhe lëndë të tjera që policia i përdor. Deputeti Luan Baçi ka qenë përballë tij, por edhe deputetë të tjerë dhe kanë pretenduar se punojësi i policisë ka dashur të marrë armën dhe të qëllojë kundrejt deputetëve. Por policia në një video të publikuar më vonë pretendon se në punojësi policisë dhe çdo punojës tjetër i policisë që ishin brenda oborrit të kuvendit, por edhe ata jashtë oborrit të kuvendit që ishin edhe pjesë e protestës së bashkisë, nuk ka pas asnjëri prej tyre armë. Ndërkohë, Partia Demokratike pretendon nga ana tjetër se policia ka dezinformuar me një video e cila është e montuar dhe nuk është video reale, dhe për këtë zoti Gazmend Bardhi, kryetari i grupit parlamentar, do të depozitojë dhe një kallëzim në SPAK për ministrin e Brendshëm, policinë e shtetit, por edhe për zinxhirin komandues të gardës dhe për kryetarin e kuvendit Elisa Spiropali. Do të presim hetimet e prokurorisë dhe do të shohim nëse do ka pas armë vërtet polici dhe si cili prej dy pretendimeve të majorancës opozitës që ndronë në fund dhe do të zgjidhet edhe çështja, pasi deri në këto momente të dyja palët pretendojnë se njëra pretendon se ka pas armë dhe pala tjetër pretendon se nuk ka pas armë, ndaj edhe do të shohim hetimet e prokurorisë se si do të shkojë ngjarja.
Partner, që dua të rikthehem edhe një herë asaj që ndodhi me zonjën Elda Hoti, deputeten demokrate, duke rezultuar edhe në përjashtimin e saj edhe të Petrit Dodës më pas edhe nga seanca që u mbajt ditën e sotme. Në të vërtetë ajo tha që ishte vetëm një aromatizues, nga ana tjetër u akuzua nga pala majoritare për faktin se ajo mbante erë benzinë sipas tyre. Pati më shumë detaje se çfarë ishte në të vërtetë ajo lëndë që në fillim u konsiderua e rrezikshme për jetën e deputetëve. Si zonja Hoti, por edhe deputetet e tjera demokrate, në pas pushimit të parë që pati në seancën plenare, kanë deklaruar se nuk ka qenë lënë djegëse si benzina, por ka qenë vetëm një aromatizues i cili është shpërndar dhe është hedhur në pjesën e ulseve të opozitës dhe jo në drejtim të majorancës, siç edhe pretendohej nga pala tjetër, se ku deklaruan se rrezikohej jeta. Edhe për këtë çështje, zonja Spiropali ka deklaruar se do t'i drejtohet SPAK-ut, por edhe ministri i brendshëm ka deklaruar të njëjtën gjë dhe do të presim sërish hetimet e prokurorisë së posaçme nëse ka pasur vërtet benzinë siç pretendon Partia Socialiste, apo ka qenë thjesht një aromatizues apo një parfum siç edhe ka deklaruar si deputetja Hoti, por edhe të gjithë deputetet e tjerë të Partisë Demokratike. Nga ajo që mund shihej në video, ishte një shishe e cila ishte lehtësisht hapshme dhe Sonja Hoti e ka shpërndar duke spërkatur dyshemen tek ulset e opozitës. Në qartë, edhe një pyetje të fundit për ta përmbyllur, sot është zhvilluar paralelisht edhe protesta përpara Bashkisë së Tiranës. Nuk është patjetër një skenar që nuk e kemi parë tashmë prej javësh, jemi në javën e 29 apo jo që zhvillohet një protestë e tillë. Po, protesta 29 e opozitës para bashkisë, pati elementin e ri ditën sot me djegjen e gomës, pasi fjalimet ishin pothuajse të njëjta me akuzat të ngjashme që bën javë pas jave për kryetarin e bashkisë së Tiranës Erjon Velia, i cili akuzohet nga Partia Demokratike, por edhe nga Alianca për mbrojtjen e Teatrit, si drejtuesi inceneratorit, por edhe për dosjen 5D. Ishte një protest e shkurtër në kohë, e cila, të cilës u bashkuan dhe disa prej deputetëve, e më pas pati zhvendosjen përballë parlamentit, ku tentua dhe hyrja në oborrin e parlamentit, por policia kishte marrë masat e nevojshme, duke rrethuar gjithë godinën dhe protestuesit më pas u larguan së bashku me deputetët. Në fakt, gjatë kësaj bisede së bashku, Anesti, regjia na ka mundësuar që ti e shohim edhe një herë këto pamje, çfarë ka ndodhur edhe përpara godinës së parlamentit, edhe brenda në sallën e kuvendit, gjithashtu edhe përpara Bashkisë së Tiranës. Unë të falenderoj për punën e bërë sot edhe për raportimin këto momente.